Vlau, gjëra, vlaj, hajde, do kalojmë shumë se jashtë ne diskutuam, më dihet ofto. Do bëjmë këtë, do kalojmë bukur gjitha planet. Pastaj vendosi që nuk do futesh, se kemi diskutuar edhe me gjithë këtë mod. E kupton? Për arsye të veta nuk do futesh. Okej, në rregull. Kur do fut? Sigurisht çdo gjë në fillim, kemi ndër gjithë mëngjesin bashkë, muhabete, ti më surprizon mua, jo të mesme, po pas të mesme. Ke surprizuar shumë për mirë, më thoshte mua, ti ke këtë bravo, bravo, bravo. Të pas nesme, bau, mua keq, po keq duke bërtitur, me të madhe. Qa jeti? E mua miku truri, vabita. Sepse në të është një gjithë që dhe kam, bravo të qoftë. E dhe pse prap, po të kishe shokës e respekt, do më kapi më njanë. E bërë si lojtar, bravo, prap, pari lesht. Po kur mu ke kam fare, të më biesh në këto gjëra, që ti mund të bësh portale, dhe mua mund të shërbim për keq, dhe ti e nisë për të gjë. E kupton? A e kam vdekja dhe gjëndë. Shumë e ka bërë, zë nuk? Dhe unë s'kam si mundet, kur e ma... A i vetëm, një një hilit, po a i shtreguar shumë i poshtër me mua, shumë gjarëpër. Në plotë kuptimin e fjallës gjarëpër. Me vërtën? Tot aku, dhe, mu ti ke vlera këto, e din gjithë që ti ke vlera, i thotë si ke. Dhe e di vërtet që i ka, sa i mi ka thënë vetë. Në surprizove për këtë bravo, për këtë bravo, dhe pas e thoshtë jo. Në të mesë, në mundë, fjallë të vetë. Nuk e bërtitur. Ka në situatë? Përkoj falje. Përkoj falje? Po, pri, ja, e ka ventuar, sa shtu e ka bërë me gjithë. Më përkoj falje për situatë? Prapë, si ishin gjera, të një ambajta këtu, po nuk ja falja. Thjesht e parë që një nga cja mundu duar distancë për te, sepse e los ka pisk lojen. E kupton? Los pisk lojen, në bat distancë, nga cja nësi e dha, mirë, më zharë, bëjmë në isha këta dhe kaqë. Se cilin pun vetë? Po, këto situatat e tjera, po se që filloj pra. Duke të treguar në sy, i thash, e beti që betohu, në cërë i thash përko këtë motës, përko këtë misë, nëse se zhërë të ti që dhe mund, në da në prajmë, i thash, dhe dhe të shtunë. Okej, kjo, okej, maj men, kjo është dhe në fila debatit. Ishte më parë, se i tha dalë, pas taj ma mohoj, ma ku shqetim, nuk dalë, thash të budaliqe, për të mas të thëmë. E filloj me këto, me ku ta, që filloj dhe unë, ka në atë moment thash që unë t'i atë me audiencë këtit, dhe që do dhe i forme dhe duke me nduar situatat, jashtë, shumë merë më farë. Sepse nuk e meriton. A njëri për mua nuk meriton të marri fare audiencë. Pse do të thoshti? Muj, zëma, je ngaske, bravo të qoftë. Por nuk vete deri në grada zhë. Po. Sepse, ti ishë bëj pytje dhe elemenës. Ti do njërë si roza, nga të smuse. Po. Pa, fu të thunë dhe i të gëmë nërmarë. Po. Nuk urejën shë jashtë. Po këta bëjnë gjëra që mund të urejën shumë jashtë, dhe e marri në audiencë, po urejën shumë jashtë. Sepse po ta shikosh, më një lere mua, e këtë dojë që ka bërë debat. Apo bëndë si kur ishte feminist, a i vjen lere e gjenë pushë shqeve, a i vjen të e gjenës në fytyrë, kështë e provokon dhe ka bëndë si... Kra, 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 e maj me në aty isha. Qa feminist i jetë, është femëna, pëse e provokon i vetë kështë? A i bje kështë zëma, po flasin të mamë, ha? Apo atërës t'i shtiresh, e para, apo godit në pikat më të pëshia. Apo godet për pita dhe të fjat gjithë që i kam të mira t'ja këthe në diqe ti kemi parë zëmë ata, në mos të bëjmë kocët gjithë, kemi parë këtër dhe i shikojmë kush ka të drejtë. Ti e kje zhjetë si kundështar Romeo, në ndakor, por që a i ka rënë në mënyrë dhe i thot ato që si ka Romeo, i thot i ke. Të flasim të troqë, dhe me këdo, dhe me Julin, dhe me të këdo që ka bërë debat, tu i thot të kundër tatë. Sa ti the ke shumë vlera, të mesme një thaj që ti nuk tuk e shfarë në shpje inexistente. Gjithë më kundra, Romeos i tha ti Gabrielit që Romeo kështu është dhe ja është babaxhani për qafon, të mesme një thaj ti e bën po ti si e kështu ti është. Për më thënë del kundra gjera rrët vjeta që thot, të bën avë drata dhe shbërën njësh me i nisë, kryojnë debate, shërët i dali gjithë shpje. Dhe me ndonë, a i gjërat që i ka vetë, me ndonë se i kanë tjerë dhe ja thotë tjetën, kur duke parë pasqyrë vetën, e këpëton? Po këto se i shikojnë mirë, sepse ka diçka zëma. Me vërte me ndonë se është bërë njësh me i njësën, unë e shumë që ka marginit mirë, po nuk i shumë që ti marri në ndim një në tjetërit. Kam dëgjuar unë gjithë mua, për te uzuron në fundë. Ata, në thelë, se janë tipa që ja urejnë dhe vetën e vetë, e urejnë njëri tjetër. E urejnë, për i ka një natë se urejtë e shfjale madhe. Nuk e duan njëri tjetër. Thjeshtë jetë se njëja bashkë. E kuptam? Jetë se njëja bashkë dhe funksionojnë shumë për momentin. Por, ta diqka se Francesca ka thënë një gjë, shumë të zgjuar, shumë të bukur, që në kush e kapi, e kapi. Në momentin që ishte vlaj, i esajt, ta një zora kohën, tha, si e urysh me këshu,
Që ke qenë i edhe jashtit. Kanë qikë sësa ishte futur, i bie që i nisa dhe jashtë e urejnë të gjithë. E kupton? Po nuk e duan më mirë dalë që nesën a shpia, se sa t'jemi urejshëm zëra. Sa t'mbyshty njerëzit surat. Ta bëjnë gjithë shka për të marrë audiencë. Po s'ke që do atë lëja audiencë, ti është sorë. Më mirë je plumë, po je i vetëm, se sa ti është sorë. E kupton? Dhe ti ke parë,